përshëndet gjithë dhe mi përsëri në Kuqezi, teksa kemi ndjekur 90 minutat e sfidës luetur në Almaty, Kazakistan, Shqipëri, 0-0. Çfarë emri do t'i vije, çfarë titull do t'i vije këtij barazimi sot? Mo duk si skuadra edhe vetë trajnerë kishin shumë për barazim. Duke pa formacionin, duke pa lojën, duke pa zëvendësimet që në 82 minutë bëjmë, duke pa pak raste të cilat një ishte vetëm për një aksion që ishte këj fundit I Seferit, që u bën një kombinim, kurse tjetër ishte I gabimi tyre, ku edhe Broja, me gjithë se për mu u la shenjë shumë të mirë, nuk arriti të shënonde. Në që se nuk matën me këta skuadra, nuk kemi diferencë me këta skuadra që janë shumë më mrapa se ne, që shta dhe redin fjedim të emisionit. Kur të në kërrimi, të fitoj me këta skuadra, me Lituanin, fushën tonë, apo me Kazakistanin, unë mendoj që duhet me nuk pastaj me edicionin e arshëm, sepse këto lojtarë, edhe këto që lujten sot, që të ishin, pjesa Kallakut dhe Brojës, ato më blanë më te përshënjë, se bare njifet, bare dhjetë se kush është, është një ardhme, e cila nuk e dija, mund tjetë mujnë tjetëra, mund tjetë për skuadrën tonë, po është një ardhme e mire komtare së tonë. O shumë shpejt pretendojmë që Broja me topin e partë të futë të nërjetë topin. Do t'ishe shumë mirë, do t'ishte ideale, po mund më ndoj që veprimin e bëni shumë mirë. Kështu që mund më ndoj që kemi shumë punë dhe nuk e dija, kuptonën edhe Reja, të cilën në këto ndryshimet e mëdha që u bëne, mund më ndoj që arriti vetëm atë që skuadrat mos dalin e humur. Mendoj që duhet të shfrytëzonim më të mirë ato raste që na u krijuan para portës dhe duhet të ishim akoma edhe më qetë, por gjithsesi edhe ndoshta fati nuk ishte me ne sepse edhe tek parabla e Brojës duhet ishte shënuar, por gjithsesi jam shumë I lumtur. Mua më bën shumë çudi që mbas një ndeshje të tillë që nuk ishte ndeshje e keqe, por nuk mund të thuash që ishte një ndeshje shumë e mirë. Ka një diferencë të madhe të thuash që nuk ishte ndeshje e keqe. Nën mesatare apo mbi mesatare? Jo, ishte një pjesë e parë mediokre dhe një pjesë e dytë te mesatarja, do? Në cilën neve ishim më mirë se kundërshtari. Por kjo nuk ta bën ndeshjen shumë të mirë. Një ndeshje shumë e mirë është çik larg të qenë një ndeshje shumë e mirë kjo. E vlerësoj si dy pikë të humbura, sepse besoj që kemi bërë një ndeshje mjaft e mirë. Me pak fjalë, ndeshje shumë e mirë nuk ishte. Pjesa e parë, gjithsesi e ekuilibruar nga dyja ekipet, dhe ishim më tepër superior. Pjesa e dytë, Kazakistani pothuajse nuk ekzistoi fare, kështu që më tepër se ndeshje mirë jona ishte një ndeshje dopët e Kazakistanit në pjesën e dytë. Edhe në përpara kemi theksuar mungon manovra e mirë menduar nga ekipi jona. Kur kemi topin sidomos, zgjidhja e vetme dhe e parë që është gjithkohës ose topi gjatë ose I të kërkojmë sulmuesit. Nuk arrim kur të bëjmë e përsi numerike nga krahat. Mundua ta zgjidhë ekipi sot nëpërmjet Barës dhe Kallakut, që ata merrin një farë mënyrë merrin në pozicionin në krah për t'i hapur vend sulmuesit, por nuk është se funksionoi shumë. Ne kemi gjithkohë sa që sulmojnë kemi një problem që zëmos nga krah nuk kemi përsi numerike. Po të kishim dy ansor sulmuesa dhe që të mbështeshin vazhdimisht nga bëjtë ansor, jam shumë I bindur do I kroni probleme shumë të mëdha Kazakistanit për të shënuar gol. Vetëm mënyrë për të shënuar gol sot ishte nëpërmjet Brojës, që për mua bën një ndeshje të mirë, pavarësisht se të shpërdoroi shumë, po krijoi shumë raste, shumë mirëdhëllët, shumë teknik. Në një farë moment egoist. Sot kena lujtë shumë mirë. Kena pas shumë raste me bërë gola. Më duke se sot s'kena pas fat. A këpëtan se I kena bërë rastat. Unë pata 2-3 rasta. E pritin e dinin portë dhe rastet se feri në fundet janë. Kështu kena pas raste, kena lujtë shumë ma mirë. A dinë sot. Tu thonë gjithë kemi lujtë shumë mirë, po më duke se kemi pa ndeshje të ndryshme. Nuk e di, do është afërsisht do. Mbase, po nëse krahasojnë me sepse ka është psikologji e rëndësishme. Mbas ndeshjes me Lituaninë, duhej një performancë më e mirë se ajo, po të luash më mirë se me Lituaninë në shkollaj. Pra, kjo që një ndeshje patjetër që ishte më mirë se Lituania me një kundërshtar më të fortë se Lituania, këta janë më të fortë. Pra duhej pak më tepër marrë iniciative, duhej pak më tepër lëvizshmëri, duhej pak më tepër po themi shkëmbim, kërkim topi nga sulmuesat, duhej iniciativë më tepër nga Kallaku dhe nga Bare që deri diku, duheshin krahat, dy krahat, Trashi dhe Veseli, sepse me mënyrën si ne luajmë, nëse do ta fitosh ndeshjen I bie që dy krahat tan do jenë ke 20 metra të fundit. Ndërkohë që Trashi mbas edhe ka cilësinë, po jo gjithmonë e bëri. Veseli pastaj nuk ka cilësinë për të shkuar në 20 metrat e fundit, po themi.
dalim pak a shumë tek se kemi çfarë bën se nuk e blejm farmaci zjarrin tani Hafizi është trajner Redi grinda është vërtet që zblihet në farmaci po grinda është diçka që injektohet injektohet nëpërmjet veprimeve taktike dhe nëpërmjet shumë diskutimeve dhe nëpërmjet shumë stërvitje sepse grinda normalisht që një lojtar e ka natyrale por pesë të tjerë nuk e kanë. Po frymën e ka skuadra. Problemi është si ta formosh të grind në grup. Dhe ajo që më bën shumë përshtypje dhe ndoshta të gjithëve që po shihim ndeshjen lart është që shumica e lojtarëve tan që të paktën i shohim ata që shohim ja pas jave edhe në nivelet e të larta në Serie A, të gjithë kur vinë në luajn në kemi kombëtar janë me 20, po të them pak deri në 30% më pak nga rendimenti i tyre normal, po ti shohësh të gjithë. Tani pikpyetja është, jemi në pozicionin e gabuar taktik, është mënyra si luajmë që i pengon që të ta japin atë maksimumin e vet apo është diçka tjetër? Do ky është fakt që lojtarët tonë nuk është se janë të lidhur aq shumë me fanellën sa që kanë qenë në të shkuarën, po themi. Atë neve nuk duhet ngelemi te konstatimi. Kjo do një zgjidhje situatë. Atëherë çfarë do bëjnë? Duke qenë se këta individualisht marrin përsipër jo shumë, atëherë do ta shtymë ekipin pak më parë. Do vë lojtar më ofensiv, po themi në krahun e djathtë ose në krahun e majt. Do luajmë me një tip tjetër sulmuesi. Mes fushën do të ndërtojnë ndryshe në mënyrë që këta lojtarë këtu, pra të jenë çik më afër, po themi zonës kundërshtare, sepse duke parë që ata nuk marrin përsipër vet, pra ti duhet të çosh atje. Kupton se mbase është vërtet ajo ato. Kjo nuk blet, grindën ajo kjo ose kjo. Nuk e kemi pra. Jo më kot i bëra një pyetje Djimsitit. Nuk është se do ishte rrezik. Ishin tre lojtarë, ishin tre mbrojtësa. Po. Me zero sulmues. Pse pra, në atë moment ose trajneri ndryn ose ndryshon taktikisht ose i jep direktiva që këta dy të shtymë më parë. Skuadra merr fytyrën e trajnerit, nuk është se ne presim një skuadër agresive. Kur kemi një trajner qet, ëh, nuk është se për punën e grindës. Unë nuk shoh manovër sulmuese ke ekipi jon. Çdo gjë për mendimin tim është pak rastësore. Edhe ato që tha Redi përpara që trashi dhe Veseli nga krahat një mund të shkojnë një kundra një. Për mendimin tim një kundra një është shumë e vështirë për të dalë. Është le të themi 50% 50%. Në tilla raste, në tilla zona duhet krijuar përsia numerike. Fjalë një lojtar e merr topin, fikson kundërshtarin, tjetri vjen nga mbrapa ose tjetri futet në thellësi për të krijuar këtë përsi numerike. Ne këtë e bëjmë shumë pak. Bazohemi dhe kur jemi lart dalim që dalim në sulm, me trashin ose dhe me Veseli ose me mbrojtësit tjerë anësor, nga që këta janë detyra shumë mbrojtëse, për të bërë 80 metra nga mbrojtja deri në sulmi, u duhet shumë kohë. Dhe ne atë rastësinë në sulmi kemi pothuajse zero fare. Vetëm ajo manovra jona kur dalim nga mbrojtja në sulmi është topi gjatë tek sulmuesit. Ose në një filtrim nga mes fushat tek sulmuesit, por kur nga krah. Në krah nuk ka ndonjë kujtojm kur superioritet numerik. Dhe kur jemi pastaj në pjesën ofensive, që jemi në zonën 3 ku jemi në pjesën sulmuese, siç e thash më parë, parsëri nuk ka përsi numerike, sepse trashi dhe Veseli përpiqeshin me një kundra një që nuk është e thjeshtë, sepse kundërshtari dublon gjithkohës. Brezi sotëm është brezi që kanë shumë vetë besim. Të gjithë në përgjithësi në Europë kudo janë brezi që e mendojnë janë gjithë superstar, janë breza që nuk kanë nevojë shumë për të dhënë dorë dhe kanë vetëbesi të jashtëzakonshëm. Këtë vetëbesim do ta rregojnë në fushë. Mua me thënë drejtë nuk më pëlqen ai fakti që një lloj bezdisje ha se po japun intervistën pas ndeshjes, sikur si themo, po them dhe po iki për njerëz. Mendimin tim që duhet të ketë ndonjë debat, se trajneri tani është trajneri është përgjegjës për lojrat e ekipit kombëtar, ka një interes publik dhe trajnerit duhet të japë dhe përgjigje për publikun. Kështu që jo më atë bezdin që po iki mund. Dhe tjetra dhe fundit fare kur thotë që nuk i njoh shumë ta lojtar në kohën e sotme, ka 1 milion platforma video, informacioni, statistika që për çdo lojtar në të botë ka informacione të mëse të mëdha, nga me video me që mund të shohësh lojtarët dhe mund të shohësh karakteristikat, që nuk është nevojshme thjesht në grumbullim për të njohur lojtarët. Me këtë nuk jam dakord me të thënë drejtë. Po vazhdojmë. Mos zërim konkluzione nga ato ndeshje që ne kemi arritur edhe në sukses, siç ishte fitoria në Bielorusi, barazimi këtu. Dhe fitoria në Bielorusi, duke mos zërë analizu ndeshjen që kishte shumë dobësi, sepse ne fituam me një skuadër që ajo vet shumë momente ishte e fikur. Dhe erdhi ndeshja e Lituanisë që e humbe. Pra ne po vazhdojmë përsëri me të njëjtin ritëm, me të njëjtin mënyrë stil. Po para çdo gjë është si pothuajse. Çdo gjë. Duke filluar edhe me Ren të parën që arrin edhe diskuton në këtë mënyrë, duke dhënë disa mendime, kret të holla, si i themin ne këtu të sporadike edhe të sipërfaqshme.
Për shembull, me tremëroj të Peço, minimumi dy lojtarë për paramojtje do të jenë lojtarë shumë të mirë, fizikisht po, po dhe nërtus shumë të mirë. Po Barra dhe Abrazhi, në këtë rast, që këtu u mundu që ti ishin ato, nuk janë atë kondicione që duhet për të dhënë. Nështë a Barra deri një farë momenti dy topa ti ishin, po shumë pak. Po pse Kallaku nuk futet mas dy sulmusave? Këtë më sfigoni pak duke pas aftësit e këti lojtari, tribluse i mirë, gjujtës i mirë, inteligent, izgjut, shenus golet, afrojet e porta, jo hap nga majta. Ate që premenim ka dhënë detyren, tha, i s'ka faj, se të mamjet luj me sistemi që shkina luj gjithmonë. Kjo nuk është përfitore. Kjo, profesor, kjo është do shtë ajo gjë që ta, po të kishin pas këtë vetëbesimin që kishin të intervistat, se të intervistat ishin më me besim se sa në loj. Pra, të gjithë një refren, luetëm shumë mirë. Ta i luetëm shumë mirë. Në munguan dy pikët. Ta i luetëm shumë mirë, është fjale madhe. Se po flasim bas ndeshjes me Lituanin, bas ndeshjes me Kazakistanin, pas ndeshjes me Bielorusin, si po flasim pas ndeshjeve me Gjermaninë, me Anglinë. Tani mos marrin kot. Ndeshjen e fundit u bë Lituania, sërish ishte fizikisht ozot. Tani, për të qenë edukuar do të themi që kundërshtatet janë modest. S'kan lidhë fare me nivelin ton. Lutem tani. Asnjëri s'ka lidhë. Shumë modest. Asnjëri s'ka lidhë. Si e di reja, si Berisha kontribuon njësoj për këtë ndeshjen e sotme. Vetëm në momentin e himnit. Pastaj secilin punë vet. Se ka fajin reja që gabon Seferi për para portës. Apo topi i po padyshim që se ka fajin. Tani se ande momente që Ore Seferi, se ka fajin reja. Reja ka fajin momente... që nuk një minutë që ja mboj si të ti beson të luaj këtu. Unë mendoj që neve, unë mendoj dhe e besoj fortë që me këta lojtarë që ne kemi, neve duhet të bëjmë më tepër për Kazakistanin dhe po flasim për performancë po themi, nuk po flasim për rezultat. Por ama neve ti marrim maksimumin, nuk është maksimumi ky i skuadrës tonë. Trajneri duhet ta tundit të skuadrës, nuk ka nevojë të shkojë në farmaci, ai mund të shkojë në farmaci se moshën që ka, ka 100 motive për të shkuar në farmaci. Por nuk ka nevojë të shkojë në farmaci për ai, nuk është se ka blerë në farmaci grintën e lojtarëve apo dëshirën për të luajtur fanë. Tani tund mbaron ndeshja. Kemi humb me Kazakistanin, skuadër totalisht anonime. Dhe futbollist serisa, futbollist që luajnë në Spanjë, futbollist me nivel, me eksperiencë, trajner me super eksperiencë, siç është ky hyni, skuadër që ka shkuar në Evropian. Dhe të flasim tani që te dani futbollistët dorën të gjithëve, sigurisht e paqe. Njerëzit do të ikin të mërzitur apo. Kan humb 2 pikë. Një ekip disi le të themi i mërzitshëm, me kalimin e kohës. Le të themi troç, një ekip jo që të ndes entuziazëm dhe që të krijon të jep idenë që sot do fitojmë bindshëm. Kjo është detyra kryesore mendojmë që duhet të krijojnë, duhet të bëjnë drejtues ekipit kombëtar, që të ndryshojnë imazhin e kur luan ekipi kombëtar dhe përkashi publikut dhe përkashi njerëzve që ndjekin ekipin kombëtar. Dhe shpresojmë ta ndryshojë që nga ndeshja e radhës të mërkurën në orën 18:00.